Mëngjesin e kësaj dhënë një zjarri për masa vetëm dha ka shkrumbuar tregun industrial të Laçit. Ngjarja është regjistruar rreth orës 5:30 minuta, ndërsa flakët kanë shkrumbuar mallin e më shumë se 70 tregtarëve. Si e morët vesh ngjarjen? Ne e morëm vesh vetë që erdhëm këtu me hap mallin e pash flakën, asnjë gjë tjetër s'dim. Nuk jam brenda muhabeti se si ka ndodhur gjëja. Jo, ne vim vesh kur kemi pasë ka marrë se atë për fshin. Ju ishit tregtarë këtu? Ju ka bërë dëm? Që kena për nuk është të 10 vitët. Shpo të thoma, për zotin, jo më pak se 10 milion. Jo më ne, jo asë një lojë konflikt një narë. Kanë pas vetë ato vëzit për narë, këtë gjusësh. Është më shumë se 2 orë punë për vënien në kontrol të zjarit, ndërkohë flakët rezikojnë edhe disa bizneset tjera aty pranë. Tregtarët thonë se zjarri ka shkrumbuar gjithçka, duke u shkaktuar dëme të konsiderueshme. Ata dyshojnë për zjarrvënie të qëllimshme, pasi sipas tyre, pronarët e tregut kanë patur konflikt me njëri tjetrin. Tregtarët kanë shtuar se kanë pasur kërcënime se do t'u digjnin mallin nëse nuk largoheshin nga ky treg. Kjo për shkak të një konflikti që kishin në fisi Selala me njëri tjetrin për pronësinë mbi truallin ku është ndërtuar tregu. Me mundi me sakrifice kam vuk të mall. Kush do të përgjigjet mua, unë nuk e di. Ai ka një muaj rrjesht që paralajmëron, do t'ju vras, do t'ju djeg. Qa faj kena ne populli i shkretë se me zi e kena vu? Po, i qëllim shumë është, e dirë shteti. Bolë kam pas, mbi 7-8 milion, unë. Tjerat kanë nga 10-15 milion. Në lidhje me ngjarjen, policia ka nisur rrotimet, ndërsa janë shoqëruar në komisariat disa persona me styrë dhe roje tregut, të cilët po merren në pyetje për të mësuar më tepër detaje rreth ngjarjes.